Më keni duke folur në përmedia dje për një orë, sot për një orë, dhe më bëni pyetje të cilat nuk kanë të bëjnë me përmbajtjen e fjalëve të mia. Më shumë se ku. Në momente kur ka deklarata që disa herë nga të gjitha palët mund të kalojnë edhe vija tradicionale. Dëshmohet se miqësia midis popullit shqiptar dhe popullit grek është e pandikueshme nga çdo qeveri apo politikan. Jo vetëm në rajon, por edhe më gjerë, si populli shqiptar dhe populli grek, me fije kaq të shumta miqësie që kanë rezistuar kohrave, problemeve, dilemave. Rjedhimisht, ky është urimi, po në të njëjtën kohë ky është edhe angazhimi, si i imi personal, ashtu edhe i Partisë Bashkimi për të Drejtat e Njeriut, qëndrimi i Partisë Socialiste, ose, për të qenë më qartë, i rilindjes, është një qëndrim i pa precedent ndaj Partisë Bashkimi për të Drejtat e Njeriut. Këtë e ndjejnë edhe vetë